Po dërman nga fshatja. Nga bënqa? Po. E, hiq mu se do t'grimisht, fshatari poshtë. Krye qyteti më ka ndryshua shumë, po nuk i haroj bashkëfshatarët e mi. U dërgoj para, më dërgoj në ushqime. Do të shoq çfarë më kanë sjell. Ja urdhë. Likoare është kjo. Është e mirë shumë. Ja fërgesa e dërgon nëse servetit. Uë, surpriz. Unë angorth për këto. Janë gurabije. Që nga prishur. Janë thartuar.